Përshëndetje, përshëndetje gjithëve, mirë se vini në Friend Zone. Unë ja ku e nisim me takimin ton të radhës, por nuk kuptoj se kush ky kolegu im dhe pse ka vonuar ditën e sotme. Ardhi duhet ishte këtu me mua për ta nisur programin, ashtu se nisim çdo ditë me energji dhe duke performuar, por ku është? Po krihesh edhe prandaj vonove në program. Tash ndodh një herë në vit që njeriu të krihet, të rregullohet, pispilloset fundjet vezin e këmijësh në një jeans të bukur. Plus që do të lesa sot jemi kombinuar dhe kaq të bukur. Edhe jemi të zë pra si shumë e drifula. Ja, jemi të dy të të zë, ljeza, jemi të dy tona të zeza. Qa the deri tani? Po thoja që ku jem se po vonon dhe mirë se erdhët në Friend Zone. Si që ditë të kemi të rejtë më të fundit. Tre orë këto qive dhe flokë. Të rejtë më të fundit nga showbiz, që farë ka ndodhur me emrat më të diskutuar, por duke që se ditën e djeshme nuk patëm mundësi të fokusohemi më shumë tek teknologjia, do të flasim sot për disa nga zhvillimet më të fundit nga bota e teknologjisë. Absolutisht, do të fokusohemi tek aplikacioni ynë virtual që kemi vendosur ta quajmë Friend Zep, duke u bazuar pa dyshim edhe tek ai ritmi që neve kemi pothuajse diktuar për gjatë gjithë këtyre muajve dhe jam i bindur që do të kënaqemi në maksimum. Po e di çfarë ka bërë përshtypje Lesa, teksa unë rri e them publikisht rri shumë shpesh në TikTok, domethënë më është bërë pothuajse si addiction tani në këtë moment, më është bërë pothuajse. Të gjithë besoj, përpara gjumit të hapnim Instagramin më përpara, ndërsa tani kemi TikTokun që na vën gjumë. Dhe kam dëgjuar tmerrsisht shumë një këngë e cilën nuk e shqis dot kamendja dhe pikërisht me këtë këngë ne do të nisim programin Friend Zone për ditën e sotme. DJ Gimme O me Habibi. Se që në futën në një atmosferë dasma dhe shmërër ditë, në ka marë maldi për dasma të qojë me të kërcejim të atu. Ja, shamia e Beqarit. Apo s'kishe lidhje me Beqarit? Po, ka lidhje, sepse dasma të e kanë edhe këtë pjesën e djegjes shamis, që me sa duket nuk do ta djegi ende Ben Affleck ardhin. Dhe ne u mërzitëm duke qenë se kam përshtypjen se ndoshin episodin ku ne folëm për rikthimin të kish partnerit. Dhe ti e bëre këtë thirrje që duhet ta mendoni mirë, ta shikoj një herë Jennifer Lopez dhe Ben Affleck, i morëm sysh kam përshtypjen, sepse nëse ha profilet e tyre të Instagramit, ata nuk e ndjekin më njëri tjetrin në rëndit në Instagram, pas gjithë kësaj buje që u bëm e ta edhe pas gjithë të diskutimi janë, apo nuk janë me njëri tjetri, nuk rikësujë, nuk konfirmua, ndërë në tapetin e kush, nërse tani thjesht nuk ndiqen më. Nuk kemi të farti bëjmë me sa duket pas ka qenë një nga ato detaje që të gjithë njerëzve i ka bërë për shtypje, te kësa filluan me njëherë të vlojnë portalet nga komentet e ndryshme, si ka mundësi që Ben Affleck dhe Jennifer Lopez nuk ndiqen më me njëri tjetrin dhe kjo, jo vetëm që i bëri habi të gjithve, por duket ama si kur krijoi edhe një pështjellim të shumë të madh tek gjithë ata të cilët ishin fansa praktikisht të kësaj dysheje dhe të ribashkimit të tyre që me sa duket pas ka pasur një, le të themi kështu, shije shumë të hidhur dhe shumë të keqe tek të gjithë. Ne do të fokusohemi ndërkohë tek diskutimi i showbizit dhe normalisht kemi lajme shumë të bukura dhe shumë interesante për diskutuar. Okej, rikthehemi sërish, dhe ashtu si që po flisnim, kryesorja, ose më sakt, lajmi kryesor që neve të gjithë kemi në mendje, përsa i përket këtyre orëve të fundit ka të bëj me Benifer, ashtu si që po njihet nga të gjithë në këto momente, tek sa është bërë një shqyrtim tek profili zyrtari i Instagramit të Ben Affleck dhe Jennifer Lopez, ata të dy nuk e ndjekin njëri tjetrin, dhe kjo me njëherë ka nisur debatet të forta në rase ata janë sërish së bashku, apo jo, dhe thuhet lart e poshtë se ka patur një krizë në marrëdhënien e tyre dhe ka ndërprerë çfarë do lloj komunikimi që kanë patur me njëri tjetrin. Si është? Po, tani bëhet për të parë, ardhi se çfarë do ndodh me këta të dy, duke qenë se edhe diskutuam që nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram, çfarë ka ndodhur mes tyre, mbetet për të parë, por më kaloj më një herë tani tek Britney Spears, e cila prej disa muajsh po diskutohet për shkak të situatës vështirë që ajo kishte me babain e saj, për shkak të kujdestarisë që ai kishte marrë përsipër kundrejt të këngëtares së njohur. Ndërkohë, nga ana tjetër do të ndalemi për të folur pak për një nga ato lajme të cilë me të vërtetë i habitit të gjithë, ndoshta ju e njihni në spektrin politik, por Erion Braçe ka qenë shumë pranë bashkimit në media me një nga produksionet i cili po pritet më së shumti dhe ai është pikërisht Big Brother VIP. Ka zbuluar së fundmi në intervistën e tij të fundit Erion Braçe se ishte kontaktuar nga vet Arbana Osmani për të qenë pjesë e panelit të opinionistëve në këtë program. Ja, mendova se si banor. Po si banor do ishte akoma edhe më mirë, Lesa, jam i bindur për këtë pjesë, por e thën trosh zoti Braçe
se kishte refuzuar kërkesën nga Arbana Osmani, por ama një tentativë e ka bërë Arbana, ç'është e vërteta. Ah, okay, nuk do ta shohim domethënë nga refuzuar. Ama ka qenë kaq pra ndoshta ku i diet më të ardhmen. Në një edicion tjetër. Ja, kemi vend sa të duam këtu ndoshta ku i diet mund ta bashkohet në Friends. Friends, unë nuk e di pse, po më kam kapur mania që ti ftoj të gjithë njerëzit në. Mirë, bën, se ne jemi një program i hapur që presim gjithçka të ftuar, jemi të hapur për gjithë, kështu që pse jo. Ndërkohë, arritemi të ndalemi pak tek Bora Zemani, moderatora e njohur e cila pak kohë më parë në profilin e saj të Instagramit zhvilloi një ask ku bëri të mundur që fansat e saj të bënin disa pyetje për sa i përket jetës së saj personale, profesionale dhe gjitha me radhë. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur së fundmi? Ne të gjithë e dimë që Bora deklaroi publikisht në Instagramin e saj që është single, e fokusuar tek puna, etj. Por ama, çfarë ka ndodhur? Një video i po qarkullon së fundmi në atë TikTokun e famshëm që nuk e di se sa e mallkojnë VIP-at shqiptarë sepse gjatë gjithë kohës nxjerr të palara edhe disa situata që ata nuk i pranojnë në rrjetet sociale të tjera. Por siç po thoj, është kapur një video nga një person që ka qenë pranë dyshes gjatë kohës që ata kanë qenë të relaksuar duke pushuar, se të paktën nga ajo video ashtu duket, që kanë qenë me njëri tjetrin në shoqërinë e njëri tjetrit dhe duke kaluar edhe një debat në çift, po duket kështu. Do të thonë që ata mund të kenë patur një diskutim më përpara ose një kontakt më përpara dhe në këtë video duket si ato çiftet që kanë një kohë me njëri tjetrin dhe nuk po bien dakord se për një situatë caktuar fiks ashtu e kanë përshkruar personat që kanë qenë atë moment duke xhiruar videon. Ashtu është në fakt, po ndoshta mund të jetë video që është xhiruar gjatë kohës kur ata të dy kanë qenë tek përputhje. Nuk lejohet që konkurrentët të kenë kontakte me produksionin jashtë studios. Kanë mbaruar, e kupton? Po nuk e di, ardit kam. Mbaroj, pini kafe, e kupton, ato çot keq e ka. Njëshin më mirë me njëri tjetrin. Njëshin më mirë me njëri tjetrin. Edhe mbas është video e vjetër, ndoshta ata mund të kishin diskutuar për ndonjë çështje shumë të rëndësishme, të një rëndësie madhore edhe për vendin tonë, në Shqipëri, sepse në fund të ditës ne e dimë shumë mirë që jeta jon, jeta jon. Pas e përjashton domethënë. Si? Që faktin që mund të kenë qenë bashkë përjashton totalisht si opsion. Unë jam zoti që ta përjashtoj tani, ai jam bashkë, ata janë bashkë, por ama në fund të ditës është pak e dyshim të gjithë situata, domethënë se si është sjell kjo video. E di pse është dyshim, sepse atë Leo ka bërë disa deklarata publike për Bora Zemanin, duke thënë se është një nga vajzat e ëndrave të tij, vajza ideale, vajza perfekte. Nëse do të kishte mundësi të dilte me të, do dilte patjetër dhe të kërkonte një takim me të. Dhe këto zëra e ke pasur të kombinuara me videon që po qarkullon, menjëherë njerëzve i shkojnë mendja që ndoshta mund të kemi një çift të ri në krijime sipër në showbiz. Por ndoshta është herët për të folur, por ndoshta dhe jo. Ndoshta. Gjithçka është një ndoshta e madhe ose siç është një nga shprehjet më unike dhe më të përdoruara në botë, çdo gjë në këtë univers është relative. Edhe lidhja midis Bora Zemanit edhe atë Xheravinës. Çfarë do lloj lidhje që mund të jetë? Absolutisht. Nuk e dim. Ndërkohë do të ndalim për të folur pak tashmë për një nga personazhet i cili pavarësisht se nuk është i diskutuar shpeshherë, por gjithmonë fiton vëmendje sa herë që është aktiv në rrjetet sociale dhe është pikërisht Redja Hoxha, motra e Sara dhe Lori Hoxhës, teksa në kishte realizuar një ask në llogarinë e saj zyrtare të Instagramit, ishte pyetur, a nuk jet xheloze ndonjëherë për motrat e tua dhe për Sarën dhe për Lorin që marrin një vëmendje shumë më të madhe se aty, sepse në fund të ditës ç'është e vërteta, Sara dhe Lori marrin një vëmendje më të madhe. Po, Redja... publikojnë foto e pasherë me njëra tjetrën, udhëtimet i bëjmë bashkë, i shohim më shpesh se me motrën pak më të vogël. Po, Redja ama ka vendosur të kthejë një përgjigje diplomatike duke thënë nuk më intereson fare. Vazhdoni qefin tuaj. Vazhdoni qefin tuaj, unë qefin. Ata janë katër fëmijë, kështu që ndoshta janë ndarë pak më të riturit me pak më të vegjël. Kanë krijuar ato grupet, le të themi, brenda shtëpisë, brenda familjes, edhe fare letri me Lorë, nuk rri me vllajin, thotë. Po, ndoshta mund të jetë edhe kjo, ose ama kur bëhen gjithë bashkë, ose ama ndoshta Lori dhe Sara nuk duan që ta ekspozojnë shumë Redin. Mbase vetë ajo nuk ka dëshirë, jo se po, ose mbase edhe Redja vetë nuk ka dëshirë. Kjo është zgjedhja e saj në fund të ditës dhe neve duhet të respektojmë zgjedhjen që ka bërë Redja për veten e saj. Ndërkohë do të ndalemi përsëri për muzikë të mirë këtu në Friend Zone program. Vazhdojmë me këngën e radhës. Ndërkohë me drejtat më të fundit nga bota e teknologjisë, Friend Zone i ka ardhur fundi për ditën e sotme. Mos harroni të takohemi përsëri nesër në orën 14 këtu në ABC. Deri atëherë, kaloni sa më bukur. Mirupafshim.